Kur e ka nis, kur e kena regjistru, e kem ditë, po mas 4 viteve më duket nuk i pëlqejke shumë piano, filloj me instrumente tjera dhe do me thonë ka. Pse, filloj me piano, ato nëse keni Filloj marrë, me se s'ka kallzu, ka vazhdu pastaj tjetër. Filloj me hynë qef edhe gitari, ato e po babin, edhe Albinin fillim ka pas qef gitare, por pastaj për me mdimu edhe mu kur u bona unë këngëtare, Albini filloj me synth, tani babi kaloj mas sa viteve, bab? Mas 18 viteve u kthy në gitare. Është kthy në gitare për me qenë. Edhe ka po mirë që ka kthy Po, po ti ke qenë basist? Po, pastaj mas luftës kam fillu si këngëtar, deri në operacionin që kom pas fyt dhe kom hup zanin, pastaj kom kthy gitarës prapë me Albinën. Për me mbështet Albinën, do thonë mas 18 vjetë kom qitë gitarën solo për herë të parë në Me qenë baba e doganier pse u bone? A mjashtu fuqinë familjes për me jetu, apo? Rastisht ke të shëtita, nuk ka lypit i vendi i punës edhe shkova. Edhe shkova. Se tash, si bujar që të njifnim në botën e muzikës, ma shumë të pajshim me të nalë dogona, se sa me i nalë ti si doganier, a di kështu? Më ka ndodh ajo me grupin e Yjet, Afrim Vučići, kur ka ardhe, ndoshta nuk e bëj, nuk e teproj me të gusi, është një ndodhi shumë e mirë. Po? Vjen Fatmir Pista, që në Amerikashi, vjen me regjistru instrumente në dalje. Edhe hi unë, doganier nuk më gjike në uniform, po s'më gjishin asnjëri në uniform si isha bo ndryshe. Edhe, thom, çka ki për instrumenteve, tha e kom kërk për atë dhecin, thash mos më thuj që e ka Afrim Macula ka vajnë hala. Tha, e ka. U kthy ka këshyrë, tha më ky pin ka instrumentet krejt. Vjen Afrim Vučići, tha, o bujar që është edhe ky muzikant, për thash. Vërtet, shumë e bukur, edhe se në fund fundit, edhe në halle, edhe në gëzime, ja thoni me kongë, a? Normal. A? A këndoni shpesh këtu të shtëpia, apo jeni lodhë të këndu në skena, në? Ma tepër ndoshta unë edhe Vesa ma shumë. A? Në ramje. A ju të dyja? Po. E Albinës po kur e i thoni? kemi problem u mbledh të shtëpia me këndu për qefi. Edhe provat po më duket që po i bojmë në muzikë, kështu se mu mbledh të shtëpia për shkak të angazhimeve, nuk është që tash po kemi shumë kohë, po kur kemi kohë normalisht që muzika asnjëherë nuk mungon në shtëpi. Nuk mungon. E kur thojnë, hajt Albin diçka atje, lebre bab, le se jam lodh në... A? Ai ku e zjetë se kong bab, a bash se tash. Bash se tash që s'jam në disponim. Kush është ai që e katalizon, e ndez haren, gëzimin, edhe... Vesa. A, Vesa! Vesa me kemi. Në shtëpi, sugaresha. Sugaresha. A? Du me ta kallzu një rast, shpesh herë kur ndodh. Na jemi gjithë ditën me punë, me angazhime, lodhem edhe kemi qef pak me pushu, pak para se me shku në muzikë. Vesa vjen prej shkollës në mbrëmje, edhe kjo me full disponim, "Hey guys!" Edhe na që e këqyrim krejt kështu. Kjo do me thonë na ndreq atmosferën në shtëpi, e kena ma të voglen, ma të lazdrumen. Sa dush të shiqojnë të aftoft ti gitarën e ke, pastaj vet. I kthehesh edhe nuk e nal. A kush ka ma shumë kërkesa në shtëpi? A është babi ai te kanjozi i kërkesave, jo? Po në thash si erdha, këtu dihet. A the, kush, Kush ka kërkesa po, kush ma shumë? a, edhe kërkesa, Kritikusi a? ma i madh. A? Është kritikusi ma i madh. Kritikusi A ma dhe i madh. kritikusi ma i madh. Ne, Ja, kena shtu zullumin që to. po, ja kena shtru zullumin se Babin e kem për diçka tjetër, mamin për diçka tjetër, dytë na u kanë bo. E mami, për çka ju shkon kështu pe din ti në krye kështu për Qëre, çfarë kërkesa shka? Me shku për vije. Mami, Ka zërë se prishëm Punë edhe të mami, ka zërë. Veç pak, ta kallzoj realitetin. Mami është shumë vezvese kështu, edhe që ashtu na ka mësu edhe neve. Tash ti na si qika treja ka një herë mu gut me dal, me pina i kafe a diçka, kem qef mu gut i lajmë pak senet keq. Kur vjen mami prej punës, s'ki çka me pa atë. Pasqyre. Ajo pa tjetër, pa. Çka bëhet prej fjalëve? Kush gatun ma mira, mami a babi? Babi hiq. A babi hiq? Vërtet, a ka gatu Jo, babën një herë, a ka provu me gatu? Vetin me përzhit mirë edhe kafe turke qëtë mira. Po që ato sani i kom gjo edhe une. Që ato s'ja hupim. Mos harro se edhe, edhe vezë t'i bëj mas mirë në shpi. A ne, thash. Edhe, po nuk i ke... E po njëjt, njëjt qenë kemi. Ja, mendova që ke specializu në i sen ma shumë, a diçka Ja, ja, ja. Po, po nga këto? Nuk kam marak me ju përzi si kanë shumë qefe për gati. E Albina, ja thot hiq me, me gatu Unë e apo? thash, unë e babit i Albina, kom gjo për këtë shpageta, makarona dhe ke i ka ato specialitet. No, min pe bëj ka, shpageta, makarona, du jo ja din. Që duj të valë, hajt. Për me pregadit A vesa prap? vesën. E, po, mirë. Ajo është marakli në kuzhinë, ka marak specialitete. Sa do që kemi diçka ma ekstra, e kemi vesën. E, në kërkesat muzikore, kush është ma ma i vështirë, ma i rëndë në vendime, në qëndrime prap babi. O, po, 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 po. Ta shtin varet në Kërkues çfarë është fjale. edhe Albina dhe janë gjithë, po Bujari është kritikusi. A kritikusi? Po. A, do më thonë, a ka rrezik që kur gjë si pëlqen, apo thet, ajt mirë, pe pranoj, po jo edhe, bash. edhe kur i pëlqen, nuk na thot neve. Ta gjenë vegzën dikon. A ta gjen vegzën dikun? Ku e gjen vegzën? A të sia, a të doja, a të reja, a të laja? Na si dim Dikun ato mes veç që tyre. e, që të... A, që tu, Dikun që tu e mes. keni mirë, ju që jeni shkollu e keni mirë, se këta e natyrshik, si unë, edhe e keni shumë mirë. Kur flasin diçka, ba- përdorni në terminologji edhe këta, a, po. Jo, la Bujari, as aty nuk lëshon vend. A, me që edhe ato e Babi din, edhe a? aty është ma i Shko ka forti. shkolla, dore mi fasale si do, do se lasoj Fatmira dorë. Qa do jo në dorë? Kejt shkolla. Para Kejt mrapa. shkolla. Në që atë. Ma shë që ditni, këta rugova, janë krye lartë këta, e, me maj lartë menojnë që shohin larg, a, se në mësu me pa penalti, e. Po, për i bjeshke. Po, po tash kur kanë ra poshtë, ju ka dalë për para. E po na shohim edhe nalt edhe poshtë. A një na Na kollaku. kollaku. A? U me të ty lavdu. Mirë. A, Na erdh mundësia një herë mu. pa i ma në fund, ma, se kemi mar, maru, a? A, Çka dojna me këndu? Atëra, Kështu bashk. A të regoj une? Ë, ishim tu mendu të shpia qa me këndu. Tham, pse mos mi marrë dy gitare, Edhe, edhe me këndu njonën prej kongëve të mamit. a e pa bukur shumë. A, Se që për herë të a, parë- asaj gitares tjetër i bjen babi apo kush? A, qenka? Babi, babi e merr. A, po mirë shumë. Mu duk se djellin ma fike Por nuk qava kur ti ike Mu duk se djellin ma fike Por nuk qava kur ti ike Mlodha vetën dhe durova Që shandon se u pikllova Ku e dishte shet më thoje As një fjallë se nxore goje Mlodha vetën dhe durova Që shandon se u pikllova Ku e dishte shet më thoje As një fjallë se nxore goje Si ti nxare, si kur hija Njetën time, erdhet mija Si ti nxare, si kur hija Njetën time, erdhet mija Bëhem si kur që s'ka ndodhur Dhe mbja shpirti ma kalodhur Ah, vetën jam du ke mashtruar. mashtruar Ti kujton se jam e gëzuar. Bëva vetëm dhe durova Qesha ndonëse u pikëllova Tu e di se S'e më thoje As një fjale s'e nxore goje Ah, ku e dishte S'e më thoje As një fjale s'e nxore goje.